Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken ka kërkuar si nga Kosova ashtu edhe nga Serbia të shmangin tensionet në terren e të rrisin transparencën dhe bashkëpunimin me partnerët ndërkombëtar. Në një konferencë për media me ministrin e punëve të jashtme të Austrisë, Alexander Schallenberg, Blinken ka ripërsëritur qëndrimin amerikan se dialogu ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian është vetmja mënyrë e besueshme për përparimin në rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ndër të tjera, ai ka kërkuar nga të dyja palët të zbatojnë të gjitha marrëveshjet që janë derivat i procesit të dialogut. Ballkani Perëndimore kemi për zemër, veçanërisht për presidentin amerikan Joe Biden. Për presidentin dhe mua, si dhe për botën, fokusi në vitet 90 ishte në Ballkan, në Bosnjë-Hercegovinë dhe Kosovë. Ajo që nuk na duhet, sidomos jo qytetarëve të rajonit, është kthimi në të kaluarën, kthimi në vitet 90, theksoi Blinken. Në Kosovë këtë javë për vizitë qëndroi deleguari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Top diplomati amerikan takoi kryeministrin e Kosovës Albin Kurti të njëjtën në ndërtesën e qeverisë së Kosovës në Prishtinë. Ai deklaroi para gazetarëve pas takimit se rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës, përveç se u shkaktoi vështirësi pjesëtarëve të komunitetit serb, shtoi plasaritje të reja në marrëdhëniet midis administratës amerikane dhe qeverisë së Kosovës. Ndërsa të premte në një intervistë për Radio Evropa e Lirë, diplomati amerikan potencoi se nuk ka arritur ta bindë kryeministrin e Kosovës Albin Kurti që ta pezulloi vendimin për ndalimin e monedhës serbe në Kosovë, derisa Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe Qeveria e Kosovës të gjejnë një zgjidhje afatgjatë, siç do të ishte transferimi elektronik i eurove përmes sistemit të Kosovës. Escobar, megjithatë, tha se ende shpreson që një zgjidhje të gjendet të martën kur kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë të takohen në Bruksel më 19 mars. Të premte nga përfunduar takimi të deleguarit të Bashkimit Evropian për dialogun, Miroslav Lajçak dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në Beograd. Përmes një postimi në platformën sociale në Facebook, Vučić ka deklaruar se tema kryesore e takimit ka qenë situata në Kosovë dhe siç pretendon ai, kushtet e padurueshme për jetën e komunitetit serb në Kosovë. Shqyrtua mundësitë dhe temat për vazhdimin e bisedave konstruktive në Bruksel, si dhe hapat e nevojshme për progres drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, deklaroi presidenti serb. Vučić ndër të tjera ka bërë të ditur si ka bërë thirrje bashkësisë ndërkombëtare që të angazhohet konkretisht dhe me vendosmëri për çështjet më rëndësi themelore për mbijetesën e popullit serb në Kosovë. Para vizitës në Beograd, Lajçak qëndroi në Kosovë. Lajçak paralajmëroi se do ftojë kryenegociatorët të dyja palëve, Besnik Bislimin dhe Petar Petković, për diskutime të mëtejshme për çështjen e dinarit serb. Në Kosovë këtë javë për vizitë qëndroi edhe i deleguari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Escobari, e cilës urgjencën humanitare, rregulloran e ndryshuar të BQK-s, në përmjet së cilës përcaktohet euro si valuta e vetme ligjore që lejohet për transakcione me para të gatshme në Kosovë, duke ndalur përdorimin e dinarit serb brenda territorit kosovar, megjithëse shtuesi shpreson që qeveria e Kosovës t'i marrë parasysh propozimet dhe këshillat amerikane.